shfryrja me gji mund të ketë efekt kontraceptiv nëse ju e ushqeni fëmijën vetëm me gji gjatë 6 muajve të parë, e ushqeni atë shpesh mesatarisht 8 deri në 10 herë në 24 orë, e ushqeni me intervale jo më të gjata se 6 orë midis ushqyerjeve si ditën ashtu edhe natën. Ju duhet të dini se efekti kontraceptiv i ushqyerjes me gji është i efektshëm para rikthimit të periudave dhe para se t'i filloni fëmijës shtesat ushqimore. Nëse e keni fëmijën në gji, normalisht do të keni perioda pas 3 deri në 12 muaj. Nëse ushqeni me qumsht tjetër, pas 1 deri në 3 muaj.